Ushqimet e duhura për një lëkurë të bronzë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Dëshire të gjithave që pas muajve të dimrit, më në fund me verën të lirohemi nga veshjet e rënda dhe ndonjë gram më shumë. I ftohti kërkon një ushqyerje me të pasur me yndyrna që duhen hequr, por jo vetëm një fizik të mirë, por dhe një ngjyrë të shëndetshme të lëkurës që krahas plazhit ju ndihmojnë dhe ushqimet e duhura për tu ndjerë mirë. Sallatat janë protagonistë të stinës. E lehtë për t'u përgatitur dhe për t'u konsumuar kudo, përfshi dhe plazhin. Për një nxirje perfekte dhe uniforme mos haroni karotat, selinon, radhiqet dhe për të shtuar proteina një vezë, fruta të thata apo karkales deti. Vaj ulliri dhe lëng limoni dhe vojla, edhe sallata e frutave është e mrekullueshme plot me ngjyra dhe shije. Për një nxirje perfekte të lëkurës mjafton ta përdorni si një zëvendësues vakti. Zgjedhja më e mirë është ajo me fruta të pasura me vitamin dhe beta-karoten që stimulojnë melaninën. Pra kajsi, pjeshk, pjepër, me banana që është e pasur me kalium, e vetmja këshill është të mos shtojmë as sheqer dhe as lëng portokalli pasi rrisin numrin e kalorive, dhe e fundit, por jo më pak e rëndësishme, shalqiri. Fruti simbol i verës dhe një nga aleatët më të mirë për nxirjen e lëkurës. Një mrekulli i bërës për të luftuar të nxehtin dhe lodhjen.